Mirë se erdhët, kënaj si t'ju kemë në studio. Ju përshëndes, mirë se u gjej, faleminderit për ftesën, faleminderit për intervistën. Suksese dhe urime në detyrën tuaj, si minister, unë do doja ta nisja këtë intervistë, vlersoni situatën e rendit publik në Kosovë. Situata e rendit publik në Kosovë është situatë stabile, e qetë, me përparime të dukshme, si barometer i rezultatet të situatës në teren, është edhe statistika që të regojnë që kemë ngritje të statistikave dhe ramje të nivellit të krimeve, sidomos krimeve prej atyne ekonomike, plaçkitjeve, aksidentet trafikut, aksidentet komunikacionit, gjitha keqbërjeve të cilat të shkaktohen nga keqbërësit. Si flasin statistikat për krimet? Po diku prej 18-24% statistika të regojnë për parim, dhe të thotë nuk ramje në krimet ekonomike, diku 23% kanë ramje, krimet në komunikacion, aksidentet komunikacion, dhe të thotë janë në ramje bi 25%, aksidentet me fatalitet janë bi 20%, ramje plaçkitjet me armë që kanë ndodhur vitin e kaluar, çdo dy javë kanë ndodhur, tash kemë një në ditën tim, ka qenë vitin në muajin shkurt, edhe tash një para një muaji, do thot, për 7 muaj kene pas dy, një tentim edhe një plaçkitje. Edhe pse flasim për Kosovën, për situatën e rendit publik, një situatë e njëjtë që thoni ju e stabilizuar, gjithsesi unë dua t'ju pyes për nga rendja, ka diçka që e shqetëson Kosovën? Kosova ku duhet punuar më tepër? Kosova për momentin, gjithsesi në rend publik duhet punuar çdo ditë. Duhet merren përvojat sa më të mira të shteteve më të zhvilluara, duke i kombinuar me nevojat e Kosovës, por sa do kudo ne kemë një pjesë që është më sensitive, që duhet t'i përkushtohet, pa kujdes më i veçantë është pjesa e veriut Kosovës, edhe pse policia Kosovës e ka kontrolin e plot në atë pjesë të veriut, nuk kemë probleme, po është pjesë më sensitive. Ne si Ministri e Punëve të Brendshme gjithsesi duhet të punojmë në trajnimin edhe avancimin sa më të mirë, duke parë se progresin e teknologjisë të shku lart e më lart. Ne këtë vit, unë i pari ministrë kom arritë që të krijoj një siguri kibernetike këtë kriptimit të rjetëve tona në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Zëtë ministrë, unë duhet të pyes lidhur me bashkëpunimin mes dy vëndeve, dy policive, apo të strukturave legjislatuese. A bashkëpunohet si që duhet? Me sa i përket bashkëpunimit ndër policor, ne kemë të ngritur shumë nivelin bashkëpunues me shtetin shqiptar, edhe pse çdo herë kemi dalë njëra tjetrës në ndihmë, por këtë vit kemi nënshkruar edhe marrëveshjen për bashkëpunim policor, edhe marrëveshjen për njohjen e patentë shoferëve të dyja shteteve. Do të thotë qytetarët të cilët jetojnë në Kosovë kanë mundësi të patentë shoferin e Shqipërisë ta dërzojnë, të marrin patent shoferin e Kosovës, pa asnjë kriter a i pranohet si patent shofer i rregullt. Do të thotë, ne kemi bashkëpunuar edhe gjatë sezoneve, kur është piku i sezonit, kemi bashkëpunuar me patrolla policore deri në dorës viteve të kaluara. Këtë vit kemi arritë që të shkojmë deri në pjesët e jugut të bashkëpunimit të shtrinjet në tërë Shqipërinë. Statistika të regojnë që ka pas probleme shumë më të vogla se viteve të tjera, dhe këj bashkëpunim ka arrit që të në ndjel atë vullnetin që bashkëpunimit të nxallët edhe ma shumë. Ne kemë ba disa ushtrime për bashkëta, bilaterale, trilaterale, gjithmonë kemë dalë si polici e organizuar mirë që në rastet veçanta që të ndimoj njëra tjetërës. Unë duhet ju pyes pak sepse folëm për krimin në Kosovë, situatën, rezultatet që janë shumë të përmirësuara, por duhet ju pyes për të dyja anët e kufirit. A ka diçka që vlen për të përmendur këtu? Përse ta kon krimit? Po, unë kisha propozuar që bashkëpunimi i brendshëm të rritet shumë, informacionet të vinë me kohë, sepse Kosovë është një pjesë e regionit ku
mungon antarësimin e mekanizmat ndërkombëtar, informacionet i kemë më të vonshme, do të thotë Shqipëria ka mundësi me na ndihmu sa i përket informacioneve për persona në kërkim, për problemet qenësore që do të ndodhin në prishjen e rendit publik, edhe do të thotë ato do të jenë bashkëpunime të cilat nuk guxojmë na t'ia anashkalojmë. Unë si ministri i punëve të mëshme kam qenë ai kum hapur dyert sa i përket këtij bashkëpunimi, por kam gjetë përkrahjen edhe në nga ministri i punëve të brendshme të Irlandit të Shqipërisë, edhe çdo situatë është në kontroll. Unë dua t'ju pyes për farën e kanabisit, ku e gjeni, zotë ministër? Në Gjakov janë gjendur ngastrat mbjella me kanabis. Shqo, këto janë fenomene që nuk munden të izolohen në tërësi. Edhe gjithë se policia du t'jetë vigilante edhe të kontrolloj këto. Fara kanabisit prej ardhen sa i përket informacioneve tekun nuk jam në djeni, por gjithsesi ne identifikojmë zonat të cilat kultivohet, edhe ja zgjasojmë ato zona, por gjithsesi në bashkëpunim me shtetin shqiptar, me policinë e rendit, edhe policinë e Kosovës, do të luftojmë këtë fenomen. Unë e di që kanabisi është ndoshta edhe një bim mjekësore, por legislacionet në fuqi të dyja shtetër nuk e parashofin që të kultivohet, edhe ne du t'je, sepse aja po kesh përdoret si substancë narkotike, edhe gjithësësi ne është një lojë droge, cila e dëmëtën edhe qytetarin, edhe dëmëtën përgjësi rinin e të dyja shteteve. Du t'a luftojmë me të madhe si fenomen të dëmë shumë për të dyja shtetet. A ka një plan konkret së fundmi, organizimi lidhur me këtë? Po, strategjia antidronë Kosovë funksionon tash në vitet mujt e fundit kemi organizua dhe task force kundër drogave, zero droga në përshkolla, është të funksionu mjaftë mirë, po për shkak se gjendimi në para zgjedhjeve, statistikat në mungojnë detale, se ato zdoherë vinë edhe lajmëruan në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Strategjia është shumë funksionale, kemë përkrahjen edhe të ndërkombëtarëve, sa i përket kësaj strategjie, do të tarujmë atë asetin më të mirë që e ka shteti i Kosovës, rinin, sepse mosha mesatare tek në Kosovë është dikun 27-28 vjeçare. Do të thotë dukuria e përdorimit të këtyre substancave po fillon që nga mosha 3-14 vjeçare. Të mundohemi që të dyja shtetet bashkëpunojmë dhe të eliminojmë këtë dukuri e cila shkakton dëm qytetarëve. Ju vini nga një fushë e veprimtarisë publike, siç është mjekësia sportive. Zoti Mustafa, si ishte rruga juaj nga mjekësia sportive deri tek ministri i brendshëm, një dikaster kryesor ky? Po, unë jam një person që jam marrë që nga vitet 89 me biznes, kam pa suksese në lamin e biznesit, kam pa shumicën e suksese në arritur në planin ndërkombëtar, kam pa biznes edhe ande oqeanit, edhe jam marrë me punë si profesion, qenësor, kryesor, ka qenë mjekësia. Edhe si mjek e kam treguar rezultatet e mia, por edhe angazhimi politik ka qenë gjithmonë aktual tek unë, por nuk jam marrë në thelbë me politikë. Do të thotë kam pas si veprimtaria cila mu më ka shty që të merrem për shkak se e mendoj që i shkakton, i bën dobi edhe shtetit edhe gjenerata të reja, edhe kam praktiku. Momenti kur jam emnu si ministri për në të mëshme, këtu janë marveshjet të koalicioneve, edhe do të thotë partia ime, a kërë me ka propozot, jem ministri për në të mëshme. Pra, emërimi juaj është në funksion të kësaj. Edhe unë e kom pranu si dëtyr, por me përgjësit pëllot, edhe kom pranu të bëllafaqohem, edhe të përbalëm me problemet të cilat i gjaj. Moment i parë që kom hasur në ministrinë për në të mëshme, ka qenë edhe që kom marë si prioritet, ka qenë identifikimi i problemeve të atyne ati stafi të mrekullushum që ka Ministria Punëve të Mbrendshme edhe Policia Kosovës,
identifikimi problemet që ata ti motivoj për punën sa më të mirë. Po, çfar problemet gjetët ju në Ministrinë e Brëndshme? Ju keni pak muaj që jeni në këtë rol dhe unë do doja, a keni ju një rezultat të punës tuaj deri tani në kryet të Ministrisë së Brëndshme? Lidhur edhe me stafin e gjithçka ka të bëj me mbarvajtjen e dikasit. Sa i përket rezultateve edhe të gjetura të cilat kanë qenë Ministrinë e punëve të mbrëndshme, në momentin kur jam emnuar si ministri i punëve të mbrëndshme, jam ballafaquar me problemin e demotivimit të agjencioneve policore për shkak të mos pagesës shumë vjeçare, 13 vjeçare të orëve shtesë të tyre, të cilat e kanë dhënë mundin dhe nuk janë paguar. Kam marrë si iniciativë edhe kam dhënë premtimin që këtë dukuri do të eliminoj prej Ministrisë punëve të mbrëndshme. Kam arritë që mërënda 2 muive të bëj pagesën dikun 70% të borgjit të policisë që ka pas Ministria shtetin dhe i policisëve të Kosovës. Në vitin 2019 e kam realizu 100% pagesën dhe tash është në sistem linear, çdo muaj i marrin orë të shtesë policia e Kosovës. Problem tjetër ka qenë pritjet të gjata të cilat kanë ndodhur në kufirin mes Kosovës dhe Shqipërisë. Edhe ka qenë një breng që mu më ka duke që humbje kohë është të realizohet një kontrol asë detalë në i dyja palëve. Edhe kene zbashku me marveshje me shtetin shqiptarë dhe ministrin Lesha i keme arritë që kë problem të evitohet. Kena bo marveshjen edhe kena eliminu një pik kontroli, tash kem kontrolin, vetëm një kontrol, hyrje. Për 50% është liru nga rkesa në kufirin e Morinës, qëse si në pikun e sezonit kema arritë që si vjetë të ketë pritje ma shumë të 10 minuta, që nuk do të thotë që është pritje, kam vizitu kufirin jashtë orarit, 10 natës, 12 natës, por gjithmonë ka qenë puna e policëve, si tonës shqiptare, si tonës kosovare, ka qenë punë e mrekullueshme që kanë respektu edhe palët që kanë qenë aty. Dhe kjo ka ndodhur në kohën tuaj, a ka diçka që po punohet? Po, rezultateve tjera që kam arritë aty, ka qenë e paprekur edhe gjendja dokumentacionit të njerëzve të cilët qëndrojnë në Kosovë. Ka qenë pak një birokraci e cila na ka shty ne që të merremi me këtë problematikë. Kem pas një shtet i cili nuk i ka nën kontroll qytetarët të cilët gravitojnë dhe qëndrojnë në Kosovë, atëherë do thotë bjen edhe niveli i sigurisë. Edhe më zbashku me ekipet juridike, zyres të ligjore, kemi arrit që të ndryshojmë ligjin për leje qëndrimi, tash këtë ligj e shfrytëzojnë edhe qytetarët e Luginës të cilët kanë jetojnë edhe nuk kanë pas drejt të marrin në shtetësi për shkak rregulloreve të cilat i kanë të gjitha shtetet, tash marrin leje të qëndrimit 5 vjeçare edhe pas 5 vjetë e kanë drejtën me marrë në shtetësinë e Kosovës. Gjithë si familjet e tyre janë të knaqura, unë jam i knaqur më së pari me rezultatet që janë arritur, edhe ka shumë vendime të cilat janë realizu gjatë mandatit tim, për pos këti vendimi ka qenë dhe vendimi legalizimit armët, një shtetë që nuk i ka në kontrol armët, ilegale të cilat i posedojnë qytetarët, do të thotë se parashitë që në shtetë e Ballkanit është një numër mjaft i konsiderueshëm në armëve ilegale. Po, unë kam insistu që ato armë të legalizohen, pas procedurave legislative në fuqi. Edhe kena arritë qëllimin që dikun brenda 8 muajve 1800 persona kanë kërkuar që të legalizojmë armët e veta. Tash do të vazhdoj këtë vendim. E qartë. Ju përmendët marrëveshjen që kanë arritur me Shqipërinë, siç është ajo që të ketë vetëm një pikë kufitar, një pikë kontrolli, pra për të kaluar. A ka ndonjë bashkëpunim tjetër apo një marrëveshje që po pritet në lidhje me Shqipërinë që do të ndodhë më pas, me cilën po punohet apo që është menduar në synimet tuaja? Unë e komisioneve për heqjen e pikës kufitare në tërësi. Pikërisht. Po, ka qenë që nga muaj shkurt i vitit 2019, ekipet punuese e kanë punuar elaboratin, projektin krejt. Penges ka qenë pak a shumë Komisioni Evropian, për shkak se ne nuk guxojmë të jekmi atë pikë kontroli, për shkak të shkëmbimit
kanabisit. Edhe nuk do të keni kontrolin e plotni të kontrolin e kësaj substance. Por gjithsesi ne duhet të përgatitemi për Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian i ka hequr kufit e vet. Ne duhet të arrisim bashkëpunimin brenda. Dyja shtetet që të shkembemi informacionet, të kemi informacione për personat kërkuar, si nga Shqipëria, si nga Kosova, të kemi informacionet për personat të cilët qëndrojnë Kosovë, qëndrojnë Shqipëri, për personat të cilët kanë armë me leje, do thotë këto, të shkembejmë këto informacione që ne të menjanojmë atë kufi, që levizje qytetarëve mështë jetë e kushtuar se shteti mundohet, edhe digasteret ose qeveria mundohet që të liberalizoj levizjen e qytetarëve, jo të ngurtësoj. Edhe unë si ministrë gjithmonë këmë tentu që bashkëpunimi dhe levizja e qytetarëve të jetë sa ma liberale. Zotë Mustafa, a janë marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e procesit zgjedhor në Kosovë? Kosova është për para zgjedhjeve. Si është situata tani? Situata e para zgjedhore, fushatave para zgjedhore dhe fushatës tash është mjaft e mirë. E kemë zonën sensitive ku kemë presionën në pjesën e verit, ku kemë presionën nga politika sërbë e shtetit sërbë, ndaj qytetarëve lojal që e njohin Kosovën si shtetë tyre, edhe i bënë penges për mbarvajtjen e fushatës në pjesën verjore, që qytetarët, që shumica e qytetarëve sërbë bjenë pro shtetit Kosovës. Ne kemë një numër shumë të vogël qytetarëve të cilët merren me kontrabandat ndryshme edhe nuk ju konvenon zgjedhja problemit me shtetin sërbë. Njësi prioritet është i Kosovës që të ratifikojmë marveshen me shtetin sërbë, të normalizojmë mardhonjet edhe të vazhdojmë me tutje për që qytetarët e dyja shtetet të kenë një mbarvajtjet jetës sa më të mirë. Ju pyes për situatën parazgjedhore në Kosovë, por nga ana tjetër në 30 qershor Shqipëria kaloi një proces tërsisht ndryshe zgjedhor. Si ministër i brendshëm i Kosovës, a keni ju një opinion tuaj në lidhje me situatën politike në Shqipëri, krizën politike që ndodhet Shqipëria? Si e keni parë? Jam i njoftuar edhe për cilë gjithmonë situatën politike në Shqipëri, situatën e sigurisë, ka njerë dhe situatën ekonomike dhe bizneseve përshka këse jam jasaj fushë, por gjithësësi në tradit 20 vjeqare kemë, nuk kemë pas asë probleme së që i ndodhën në 30 qëshori i këti viti për Shqiprinë. Kosova nuk ka pas problemet njëjtë, tila, por kë problem që opozita Mostanjef rezultatin zgjedhor është paka shumë se i përket onestime i pa menduar bash si duhet përshkak se zgjedhjet janë për ta zgjedh matë mirën, për me zgjedh matë mirën duhet merë pjesë i tërë qytetarët në zgjedhje edhe të votohet edhe të eliminojnë të keqen për mes votës së tyre. Ne për atë mendojmë që ka që ndo është të hyjët në zgjedhje i gjithë populli shqiptarë, i shtetë shqiptarë. Zotë Mustafa, ne jemi në fund të bisedës tonë, cilë është qëllimi i vizitës tuaj në Tiranë? Po, kjo ka qenë si kërkes e zëvendës kryeministit të parë, Bezhet Pacollit, për të solidarizuar me qytetarët të cilët kanë pësu dame gjatë tërmetit. Unë e kam edhe takimin me një kamp, apo një vatër të ku ka pas dame edhe ku e në të jetu në ambrella, në shatora, do të të kjo ka qenë që të solidarizohem edhe si agencion i policis edhe agencion i emergjensav të kërkoj që ka i duhet nga shteti i Kosovës që të ndimohet qytetarëve shqiptarë. Faleminderit shumë që ishit në studio në News 24 dhe zhvilluam të bisedë, zëtë ministrë. Faleminderit edhe.